Nëse e gëlltisim të poshtë pështyma në tonë, a e prish agjerimin, apo jo? Gjera që nga prodhojnë brenda, si pështyma, falë një shprejhje, sekretet, po ndonjere dhe shkëllbaza, nëse i gëlltisim, i qëjmë të poshtë, nuk e prish kjo agjerimin, sepse nuk ka diçka që nga jashtë të ketë hy brenda në fytin tonë. Mirë po! parashtruhet edhe kjo pytje paralelisht me këtë, nëse i lajmë dhambët dhe ajo pasta e dhambëve lishon një arom, apo? E tash pështyma nëse përzijet me atë arom, dhe ajo arom nëse dominon në bi pështymen, që do të thotë është ma te përse pështyma e thjesht, dhe atë nëse e qëjmë poshtë, nëse e galtisim, atëherë quet se është prishur, quet se kemi në diçka dhe respektivisht e prishet e agjerimin.